Realisht në deri vonë në nuk i komposit dhe o legjin që do të veç me luftu me bëjt gjihat për shtetë islam për në rritë shëriot, me ngritë shëriot në fjallën Allah. Kër ka dollë në lufta në Siri, rritja por për asotin ka fillu në gjamija të tonë në Kosovë. Kër kanë fillu në gjallorë në për gjamija me jetën me bëjt hëhutve që të për gjëmoje, ditën e gjëmojës zakonisht, që e kanë bëf irë me ndimu botën që pështypin për Bashar al-Asadit, diktatorës e në. E ashtë të kënë fillu. Dhe në ma shumë, jam zëmëzu për i Facebook-ët, për videove tyre që ata i për... E pëse si këmë kuptu, ka herë realisht nuk e këmë kuptu, gjuhë në rabë atë në të fru, se këmë kuptu veç. Po, në rëndësi e këmë punë se luftën që do e... Më njerë vëllejke e ndjenja për luftë. Ora ti kom pas ato islam tradicional, edhe i kom praktiku islamin si po si të gjithë fjalë, apo mirë po me kalimin e kohës kam filluar të njoftu me njerëz me hima në ekstrem që shpofoj në ekstrem. Më njoftu me njerëzit, masi që ka fillu lavdrimo agjeri, masi që kanë fillu shqiptarët me dollë me video, me tregu që në jena në Siri, edhe popli Siri s'ko nevoj për më dhëmë orë dhe mi ndihmu muslimani me marri fjallin e Allahot. Fillu me hi haupa. Kështë për gjihad për luftë. Pastaj në kanë qënë kam trajnime të djemi për përgushtime. Pastaj trajnime vërdorarme, pastaj me mësu për fejë. Zakonisht në gjujshin në të me rakete, këshu për e paj shumë të dinë ka vishin në natën, se dëmës natën dohën atë me drita, me këshu të dhe në orë matë moja që gjujshin. E këshu në më shëvë në për betonën. Masë si komorë në Kosovë, fillimisht të fillova të është ta më bojë. Edhe më largu prej këty në mesejnë, gjihadit, mirë po. Vojësis i shtetë islamë, edhe ma, kërët vojësis i shtetë islamë, atë rëndjenja ka qenë në vetë vërtetë, ma vë që nga po shkarë. Po, ndjenje mirë është kërë e kjo orë me në ratë kërë, kërë shkonë me luftu e kjo orë që e din që mërësh më mbrojt e mërësh më sërmu e nuk mërë me të lafru në kërkush për dërisot të buroje, pas taj, pasi që e këna marë një teritar atë, dërezur një pjesë që e këna shliru me të këna liu me kufi të Irakut dhe që është pali lafeti, dhe atëherë më veç aksion këna posë në ruje. Për luftë e kohë me vërop. Me vatët nuk kanë vërë më shumë se 200 shokë nuk kanë vërë me vatët. Në shtorë të sisi që e kohë atët. Në kom po lozërit e mirë shqiptore të të ushtrinë për të këtë në të vërë. Ato një më plagosë fisi shajatat. E ti për këmë kohë të falem në të atë. Këtu në kohë rëpë, në blonë, shumë mirë po kënë gjishti së më livritë që që më ka rëpë lumi. Edhe të regohë me herët se nuk jam që nuk e du drejtsin, pikreshtë në bashkën e du drejtsin. Edhe për drejtsin e për pa drejtsia që e në bo atje, në ku mund më pajtu me shërkat e mirë, me komandon të të me atje, mirë po. Në mësë grote dvrande, grote shahidëm që e në kohë atë me shumit, që e në kohë shumë grotë shqiptore që e në kohë pa burra. Nëse ata përderi se e kanë ditë që një grua shahidit të dhe në kohë ati kohë regla o nuk mund me dole në vetë me plej ushqime ose me furnizu vetën e fëmine vetë me ushqime, atëherë aja dohet po martu faqare që për me du të ngërë me posë kush me kujdes për tonë maharet, fashe kanë jetën e shtire o përshë ata martohen.
pikrisht kjo, adem pikrisht kjo, se nuk i ka ndërgu femnat që e në kosmut, dy femna është smut, e në komunësime është ku vetë 50 km, 100 km në spital atje. Nuk i kanë qënë spital, nuk i kanë kujdes për të sa duhet, e kanë lone në një... Kena hek për një pa, me të regut vërdeten po, se ishtë është një rëzik, se i si si ka në pikën kufitore, ko kontrolën shumë të mjërë, kontrolën shumë mjërë. Ja, kanë një kanë orë të shpje, ja, më kanë arrestu, më kanë marë telefonin, telefonin, të kompjuterat, laptopin, më kanë marë si prova, dhe më për një shurë. Por se më pishmonë që e këmë përfinë më zëllë. Alhamdulillah që e këmë përfinë.